Sot do të flasim për programin Movie Maker. Movie Maker është një program i cili përdoret për krijimin dhe editimin e videomaterialeve të ndryshme. Për të startuar programin, klikojmë në Start dhe shkruajmë Movie Maker. Kjo është ikona e programit Windows Movie Maker. Movie Maker është një program i cili mund të downloadohet nga interneti pa pagesë, mirë po është i kufizuar në eksportimin e videove. Sido që tjetë, në gjendjen aktuale mund të shfrytëzoni të gjitha elementet vegla të cilat i ofrojnë, mirë po kur të bëhet eksportimi i videove për t'i parë ato, atëherë neve na del logoja e Movie Maker. Në qovë se e blejmë programin, atëherë mund të shfrytëzojmë me të gjitha veçoritë e tina. Si do që tjetë, ne përmes ti mund të punojmë. Programi Movie Maker është i organizuar në këtë mënyrë, në pjesën e sipërme ndodhen menyt, File, Export, Tools, Help dhe Register, përmes cilës që mund ta blini apo të regjistroheni. Në pjesën më poshtë ndodhen albumet në të cilin i vendosen fotografitë apo videot të ndryshme që ne i marrim nga desktopi. Për të importuar fotografi apo video, klikojmë në veglën Import Files dhe neve na qet në një folder ku kemi të dhëna të ndryshme. Për momentin ndodhem në folderin Web New, në të cilin kam fotografi të ndryshme. Mundem me marr një fotografi dhe me vendos këtë. Përveç kësaj ekziston mundësia që të importohet edhe një folder komplet, domethënë çdo përmbajtje që është brenda atij folderi. Për ta importuar një folder, atëherë klikojmë tek Import Folder. Në desktop e lypëm folderin të cilën dëshirojmë që ta importojmë, për shembull le të jetë kjo Web New dhe në qoftë se selektoj folderin, atëherë do të importohet gjithçka që është brenda atij folderi. Përveç kësaj, është edhe vegla e cila është e njohur me emrin Add to Timeline. Në këtë hapësirën poshtë ndodhet timeline-i në të cilën ne mund të vendosëm video dhe fotografi të ndryshme, të cilat duhet t'i renditëm dhe varësisht prej renditjes të cilën me bëm, ato edhe paraqiten. Për ta shtuar një fotografi në timeline, atëherë klikojmë tek fotografia të cilën dëshirojmë që ta vendosëm. Këtë mund ta bëjmë duke klikuar në fotografi dhe e sjellëm tek timeline-i, apo mund ta bëjmë duke klikuar në fotografi dhe klikuar butonin Add to Timeline dhe shtohet më njëherë njëra pas tjetrës. Kjo është via lëvizje që tregon hapësirën në të cilën ndodhet video ose periudhën kohore në të cilën ndodhet video dhe në qoftë se jemi tek pjesa dhe në qoftë se vendosëm në fillim dhe klikojmë tek tastieri space, atëherë bëhet startimi i sajna dhe kjo është duke ecur. Gjithashtu në anën e gjatë shihet domethënë lëvizja e tyre. Tash mundemi me vendosë edhe një fotografi tjetër dhe në këtë rast i kemi domethënë 3 fotografi. Në qoftë se dëshirojmë që një fotografi atë janë ndryshuar në gjerësinë, atëherë këtë mund ta bëjmë duke vendosur mausin në mes të dy fotografive dhe në këtë mënyrë janë ndryshuar minuta, sekunda sa është një fotografi. Njëjtin sen mundi me ballat e fotografia e tretë. Gjithashtu mundemi mja ndryshuar renditjen, për shembull fotografinë e tretë me të vendosur tek e para e kështu me radhë. Pra, kjo është mënyra se si bëhet vendosja e fotografive në timeline. Mund të vendosim edhe më shumë fotografi. Për shembull, në qoftë se e klikojmë një fotografi dhe e majmë tastin CTRL, ne mund të klikojmë edhe më shumë fotografi të tjera dhe kështu duke liruar tastin klikojmë tek butoni Add to Timeline dhe të gjitha fotografit do të shtohen për një herë. Në pjesën e poshtme ndodhet scrolli ose pjesa që na mundson lëvizjen në për timeline për të kaluar në për video të cilat i kemi në për video apo fotografi të cilat i kemi. Gjithashtu në anën e gjatë ndodhet edhe vegla minus dhe plus përmes të cilët ne mund të zvoglojmë pamjen e fotografive në mënyrë që të shohim më shumë fotografi apo video të cilat i kemi paraqitur në timeline apo edhe mund të arrisim në mënyrë që të shohim më shumë detaje. E kthejmë në fillim. Dhe në qoftë se prekëm tastin space, bëhet startimi nga video
E por, për ta bërë pak më interesant këtë video, atëherë ne mund t'ja vendosim edhe një muzikë në prapavi. Për ta marrë një muzikë, atëherë këtë mund ta bëjmë përmes kompjuterit, tonë, do më thonë muzika të cilat veç i kemi rujtër, apo mund ta shfrytëzojmë edhe një muzikë e cila ndodhet në fajlat aktual të cilat i kemi të ruajtur në Movie Maker. Në pjesën e parë, pra këtu i kemi fotografitë ndryshme të cilat janë të vendosura, dhe gjithashtu e njëjta qasët përmes vegjëlës video dhe imazh. Në vegjëlën tekstin kredit janë të vendosura tekstet e ndryshme të cilat mund t'i vendosim brenda një fotografie, ndërsa ajo që neve po na intereson është vegjëlia music, në kuadrë të së cilës kemi muzika të ndryshme që vijnë së bashku me programin, dhe në këtë mënyrë ne mund të marrim njërën prej tyre dhe ta vendosim në videon tonë aktuale të cilën jemi duke krijuar. Mundemi me marrë për shembull, në qoftë se shkojmë tek Happy dhe klikojmë do të thonë këtë këngën e parë. Klikojmë atë herë, atëherë shkojmë. Kjo është muzika të cila paraqitet. Shohim tjetrën. Kjo do të më shkarku. Si ta kosh e gjetën, do të thonë kështu që vjen që kjo do të më shkarku. Kemi dhe të tjera. Apo e kemi edhe folderin all në të cilin ndodhen të gjitha muzikat të cilat janë në kompjuter, të cilat vijnë së bashku me programin. Me space po e nalje, në qoftë se vim tek njëra pejtymet nuk është në program, mund ta klikojmë në të përmes right click dhe duke klikuar download, bë downloadimi i saj dhe presim dhe sa të shkarkohet. Dhe momentin që shkarkohet ne këtë mund ta shfrytëzojmë në videon tonë. Presëm. Ta shë shkarku, klikojmë dy herë dhe dëgjojmë. Mirë, në qo se dëshërëm që këtë muzikë ta marëm dhe ta vendosëm në të online, atër vetëm klikojmë në të dhe tërhekëm për mes mausit dhe kjo është pjesa e poshtme në të cilën vendosët muzika. E rrisëm pak hapësirën punuese dhe tash në qovë se klikoj space-in përveç që do të jetë pjesa tek fotografi, do më thonë duke kaluar nga fotografia e parë në të dytën, gjithashtu edhe muzika në pjesën e poshtme. Shifët do më thonë tani u bën ndryshimi fotografisë. Mirë, kjo është domethënë në mënyra se si bëhet vendosja e se si bëhet pra vendosja e fotografive dhe një muzike në timeline. Ktu është edhe përfundimi i fotos së fundit dhe në qoftë se këtu klikojna tek vegla e gërshërës, atëherë këtu bëhet premja e muzikës në dy e këngës në dy pjesë dhe në qoftë se klikojna
pjesën e dytë e prej kontrastin delete, atëherë kjo pjesë fshihet sepse nuk na nevojitet. Në rastin konkret e kemi krijuar një sekuencë komplete me disa fotografi dhe një muzikë në prapavi. Në qoftë se gjithçka është në rregull, ne mund ta eksportojmë këtë dhe ta shohim me domethën rezultatin përfundimtar. Për ta eksportuar apo për ta vendosur në kompjuter si video përfundimtare, sepse aktualisht jemi në projekt, klikojmë në veglën export dhe hapet dritarja. Këtu na paraqiten formatet e ndryshme të cilat ne mund të zgjedhim për ta ruajtur videon ton. Fillimisht nuk do të flasim për formatet, vetëm këtu do t'ja lëm emrin, për shembull video underline ne. Do ta zgjedhim lokacionin ku dëshirojmë që ta ruajmë videon, le të themi është në desktop, tek video mm, e selektojmë folderin dhe rezolucioni është kjo i paraqitur këtu, totali është 27.69 MB apo 44 sekunda. Klikojmë export. Si fillim na paraqitet domethënë në trial hand që tregon se në videon e eksportuar do të paraqitet një watermark, mirë po në qoftë se dëshirojnë që watermark të largohet, atëherë duhet me ble. Ne po vazhdojna me trial dhe presim deri sa të bëhet eksportimi i sajna. Kjo është hapësira që na tregon apo dritarja që na tregon se është duke u bërë eksportimi i sajna në folder dhe pasi që të përfundoj, atëherë ne mundemi me pa videon. Klikojmë në Find Target dhe në hap folderin. Në qoftë se klikoj dy herë në këtë video. Arsyeja pse neve na u ka paraqitur fotografia në prapavi me rezolucion të nuk është e qartë është sepse rezolucioni i fotografisë nuk është i lartë. Në anën tjetër, kjo është i rriti i cili na paraqitet në çdo video në qoftë se Movie Maker është shfrytzuar si trial. Sido që të jetë në këtë mënyrë, domethënë na bëhet krijimi një video. Kjo fotografia e dytë ka rezolucion më të mirë, prandaj edhe duket më mirë. Okay. Kjo është do rasoj për këtë kësaj ore mësimore. Deri në javën tjetër ju përshëndes dhe dëgjohemi.